Një gjyqtare në Shkodër mund të ketë dhënë një prej vendimeve më absurde deri në qesharake nga ana e drejtësisë shqiptare. Pasi ka lëshuar një urdhër mbrojtje për shtetasin Pjetër Ulndreja, gjyqtarja Ermira Dedja ka vendosur të nxjerrë 50 vjeçarin nga banesa dhe ta dërgojë mysafir të paftuar në shtëpinë e një të afërmi. Rasti denoncohet nga Gjovalin Troja nga fshati Shtoj i Ri, i cili është ngarkuar t'i vërë në dispozicion një dhomë të afërmit që e cilson ndaj. Dielën darkë më ka arë në shpi, ka thonë, këna i venim nga gjykata për të liruar një dhomë Pjetër Ulndrejaj. Kanë pasë ndamje martesët, gjykata ka lëshuar një venim për të arë me jetur shpi teme, edhe me lëshuar i dhomë. Gjovalin Troja thotë se është ndjerë i surprizuar për balë vendimit, sa kohë që ai nuk është kontaktuar kur më herët nga gjykata për këtë qështje, ndërsa nga ana tjetër, as Ulndrejaj nuk rezulton që të ketë dhënë emrin e ti për të strehuar. Asi jesë së më ka kontaktu, kush asë thirë, kush për isë venimesh, asë hirtë për pëndëti. Se kom kërku se unë së kom dizja, si ka lëqua venimin dhe si ka arë pëndori policisë në shpi. Nuk e ka lënë, se kush e ka lëqua, ka ka arë edhe në gjyqtarja si ka lëqua. Duke e cilësuar absurd, deri shokues, Troja thotë se do të denoncoj që është jenë deri në Ministrinë e Drejtësisë. Ai ka vleznit, ka familje në vetë, ka tokë në shpi në vetë, krejtë. Unë i këtë venim dhe t'i adresejë drejtërisë në Ministrisë Drejtësisë në Tiranë. Për këtë vendim të datës 12 nëntor të këti viti, ne kërkuam një prononcim nga gjyqtarja e gjykatës së shkallës së parë Shkodër, Ermira Dedja, por ajo refuzoi të flasë.